Provat e siguruara nga Ministria e Brendshme e Kosovës janë pjesërisht të mjaftueshme për të pretenduar përfshirjen ruse në sulmin e Banjskës, pohoi për Radio Europa e Lirë Nureddini Bishi, njohës i çështjeve të sigurisë. Sipas tij, agresorët mund t'i kenë marr armët ruse nga ndonjë furnizim i mëhershëm i kontraktuar nga Serbia me Rusinë, por jo pa dijenin e shtetit serb. Në variantin tjetër, thotë Bishi, armët dhe pajisjet ruse mund të kenë ardhur drejt për drejt nga furnizimi i rusëve për operacionin e grupit në Banjsk. Në rast se ky supozim do të vërtetohet si fakt, atëherë një gjë e tillë, siç thot ai, do ta përfshinte në mënyrë të drejtpërdrejtë përgjegjësinë ruse për sulmin. Të dyja variantet, nga sa pohon eksperti, kërkojnë një hetim të cilin autoritetet kompetente të Kosovës nuk mund ta kryejnë vetë. Për këtë, këmbgul ai, do të nevojitet një bashkëpunim dhe shkëmbim informacionesh me shërbimet e inteligjencës së vendeve mike. Anton Quni, antari i Komisionit Parlamentar për çështjet e sigurisë dhe të mbrojtjes, thotë se nga armët e konfiskuara në Banjsk, supozohet se një pjesë e tyre janë me periardhje nga Rusia. Se si janë siguruar ato nëpërmjet institucioneve ushtarake apo janë gjetur në tregun e zi, kjo është një çështje me cilën do duhet të merren organet e hetuesisë. Jam e bindur, shprehet Quni, që me marrjen në pyetje të arrestuarve do ta mësojmë shumë shpejt edhe këtë fakt.